Oh my god, kryt po mdhem kur pesha vetëm, a okej, okay. Qa po bon kjo zogi i vogël këtu? Ej, zogi i vogël, ishte... Jo, përshëndet i Shqipe dhe mirë se erdhë të një video reprogrimi. Mirë se erdhë Shqipe të loja Garden of Banban 3-shi. Shumë faleminderit Shqipe që keni kalzu shumë dashuri për këtë lojën të pjesa e parë, që është Garden of Banban 3, pjesa parë, adin mës t'inkatrojnë atash. Okej, okay, dhe me thonë që tu Shqipe kena mbit, mu i me thonë Shqipe se ekstrem grafiken e mirë kjo loja. Okej, okay, vesh pak, që kena pas me bon. Dhe me thonë na du... O, në që një kubi ku që ati nalt. Aha... Na duhet me vendos kuba, apo vesh pak. Që tu sun... Jo, a mujnë, vesh pak. Vesh pak, vesh pak, vesh pak. Që tu, a u hap kje dira po, a? A, jo, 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 këtu, vesh pak, mos mujnë me kalu që aty. Okej, okay, po mujnë isha me kalu, amo... Do në shumë nalt. Mas pat që tu, naj kub, naj sen. Që kubi tjetër ati nalt. A, ta shpe kuptoj që ka duhet me bojnë, shipe, vetëm pak, vetëm pak. Ta shpe kuptoj, duhet me vendus që atë kubin e gjelbër, të një të e po duhet me vendus që tu, amo ta shpe vetëm vjena i gjambo. Vetëm pak, e mora, vesh pak, pse s'pe merë kubin? Vesh pak, pse s'pe merë kubin? Aha, këta gjelbër ti s'pe... Oh my god, vesh pak, a janë këtë dyrë të... Quick, sit down, okay. He's coming! Duhet më ullë shipe mos në ashe kjoj fire jumbo. Oh my god. A petë sun mujta kur gjo me bon shipe. Nuk e di shipe, kena me këshirë bërë shka me bon se si jam të kuptu. He, qa bon këshirë? Qa i kjo këta sun si gogol? He, pse s'po më kalë të zënë timu qka me bon mësuse, ha? Qyra i jumbo ati, ju shfar kryje ko jumbo shi. Nuk e di mu i mësuse ti, aty e kon mësuse këtu. Ok, vetëm pak shipe tash të menej shpet. Ok, aty është të mbyllt që të kubin s'pe merë. Nuk e di vesh pak, mos po muja atëherë me marrë që tu njonin për tyne. Që të gjelbërtin. Edhe mos muj gjelbërtin me vendus që tu, apo? Vesh pak, nuk pe vendus kubin. Vesh pak, po ky, vesh pak, vesh pak, vesh pak, vesh pak, settings. Dishka son regull. Ky kubin e ka kop në dorë, pse s'pe vendus këtu? Qyre ku e kalon? Aaa, ah, këta vesh po e ndroj kanë vendin. Nuk po mujsh mi lëviz. Ta provoj pro edhe njëherë naj kup tjetër. Oke, okay, e prej katë kuqin, a, ah, vesh pak. Vesh pak, kjo tjetëri. Që aty kjo tjetëri. Aaa, ah, për me i këtu mrena. Ka Ketu po s'ka ndosh mi je, kun kishe. Oh my god, shipe por zotin. Qa i thënë ju kësoj punës? A për derën ma shpet. Tash. Vesh pak, vendose një kup që tu, edhe një që tu. Ta shumë pik tu kësej që tu. Ta një pik tu kësej që tu, edhe e marrë këtë kubin. Edhe, a, ta shko me makojt në onën gjambo. Jeta, ta shmuja s'me. O, po, që po mu isha me dollë. Vetëm pak, vetëm pak. Vetëm pak, vetëm pak. A, o, ta shë një me duhet. Duhet, mik, vesh pak, se këta të për të kaltet, ndo këtë muj edhe mi majt në dorë, okej. Okay. Këta të portokallët muja dhe ndurë mi majtë shqipa, adin topat, këta kubat. Oke, okay. Aj, o zë qëfar bodol jam që shko ka konë sa let, u pës ka ndosh mi jek, unë ati shako menu, unë komenu se vetëm njonin muj pi kubave me jek. Amo që muj krejt mi jek e me i mrena kjo është. A përshet shqipa unë shumë, vesh pak se po man gjetë kjupi për masit. Do këtë, a jem këtë në rego senat po, a, oke. Okay. Se mas kombo na i gabim. He, be jumbo, po kitë mirë jenë senet, be vlo. No, that's not how the secret club's entrance is supposed to be. Gabim ku mbon të shka. E ke bon gabim kubin, tha. A, vetëm pa, ko e shipa, adin qa u kon gabimi. Edhe që ta kubat, po duka me i rëndit me ngjyra që shën kon, për që atone e hupa porës. Dhe me thonë, shikane, e virë dha gjelë për ta, po, e tash une... I kum nga tru porës, për shemë mështë kuqen me lonë të porën. Shikëne! Për që ato e kum nga tru porës, unë që më thuj ke kje vajza, ju nuk jenë konë që ashtu. Oh my god, vetëm pak, vetëm pak. Oke, okay. Oh my god, vetëm pak. Dhe me thonë shipe, tash nuk e dias që shenë konë këta se porës i kum përzi, oke. Okay. E hupa. Quick, sit down, he's coming! Oke, okay, e hupa adhe njëherë shipe që të lojnë, oke? Okay. Dhe me thonë që ata kubat i kum nga truë. Se ta shpe diju nëse qon puna. O është në gjyrë hiri e gjelbërt e kuqi. Okej. Okay. Okej. Okay. Dhe me thonë në gjyrë hiri e gjelbërt e kuqi edhe që kja po. Qështu u konë. Okej. Okay. Atër shpe... ta shmujna shpe na me bondi shka këto. Okej.
O, zëtë vesh pak se qëto do të me vendos nja. Da me thonë që shtu po duka për me mujt me fitue, se për nërysh aj peshika këto. Edhe dira qëll u konë e kësoj. Okej, okay, dira u konë qëll. Da me thonë, nuk e dija mujnë edhe qëtu me hi, shpejt. Ja, smuj se këto po duka shumë sene. S'kam kohadin. Okej, okay, vesh pak takshuri qka duhet. Da me thonë, qëtu duhet mi vendos dy apo? Dy sene qëtu. Edhe një qëtu. Dhe me thonë, pik tu kësaj qëtu. Oke, okay, mirë është. Oke, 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 oke. Bila dirë. Sit down, he's coming. Oke. Okay. Mirë. Ta provina shqipe tash, mas kësaj, se sunë mui s'kam ku, se kjo po vjen shumë shpejt. Aden. A i pastaj që kjaj trejta on shumë e voshtirë shqipe. Që kjaj trejta më dukët, on shë me adronin du të me bon di shka. Ku, ku e. Qka me bon me up? Oke, okay, nashta s'ka problem, se këtu edhe me bon e gabim mrena, unë e vesh dal jashtë edhe vetëm e mbyllë dhejre në kënë nuk shek kur gjon kjo Jumbo. Oke. Okay. Atër shqipe pra Jumbo iki. Na ja bojnë atash qysh ju thash parës. Një qëtu, një qëtu, një qëtu. Oke, okay, një qëtu. Do me thonë pik tu. A, po mu i ka qash nalt me kësuja? Oke, okay, qëtu, qëtu. Edhe qëtu. A, që. I kena shqipe tash treksi. Që. Edhe këto, edhe këto. O, mbi ma mërë këto, qashtu, 4 cupa i kina. Hey, come help me solve this equation. Ajde më një ma pëthet këtë ekuacionin me zgjil. Vesh pak, po që pëta qëtu i malin unë e profi matematikës, a? Vesh pak, qënë shkuj ekuacion kështu mërë? Dhe me thonë, qënë kjo shenja kështu, një pajser. Qënë shkjo? Ok, shkuj në së, edhe smiley, barabort me infinit. Oh! Oh, ja e i ka shenjën, ja e i ka shenjën, mos! You're right, maybe now isn't the best time for education? No, ulu, ulu! Ajde tash ma kalzo që ato apetet? Vesh pak, pëse s'po ma kalzon? Oke, okay, vesh pak, what? Pëse s'po ma kalzon tash? Oke, okay, nashta... Një qëtu, një qëtu, qështu... Oke... Okay. Preke drën ma shpejt. Ko mërë droni mërë. Ecë mërë i mrena mërë mërë. Ecë mërë i mrena mërë se të myta mërë mo. Ma shpejt, pra ki qëton tash. Ma shpejt, pra ki qëton. Ma shpejt se... Miron, e tash? Tash kanë me prejk mërë. Tash cilën me prejk mërë. Qka me prejk mërë tash? Vetëm pak, mës du që atjen... O, vesh pak. Vesh pak shqipe se... Që ku koka një asi. O, oh, që aty po duka me prejk. No. Oh my god, që ku po duka me prejk, për sun jam të mujt. Okej, okay, e prejk a një unën. Veni dy. Vesh pak asun, po mujt dy që tu mi vendosa. Okej, okay, vesh pak, s'po bën këtu me kësuj, vesh pak, mos mujt. Aaaa, kush më rezban, që zban më repi që aty mënësh. Okej. Okay. Oh, na jeb kartilën e gjelë, bërt. Okej. Okay. Ah, ma shpe duhet më shumë ja bo, end training. Eh. E nola tash këton, do me thonë për, aaa, oh, oh my god, që farë tjeve. Vetëm pak. Qërë mësusja? Oh my god, që mësusja? Ta shkja u bon, shu qa jeme a? Ta u zemër, sa e mirë, sa e borë, si kur borë. Shërë në shqipe ku më bon një shoqe, oh my god, shikane, mësu se ta shoqe u bon me mu. Okej, okay, ti rri shqipe për mas kësoj shoqes, se po tu të mës për nadel dishka, bile kja i shko gja e fort kështë. Okej, okay, që mërë ke dyrt, oh, që tu ko ka i kenguri. Jo, vala, s'po du me i te kenguri. Oj, a e pa të bandalin a emërën që ke po. Okej, okay, oj, bandalin. Më ndihmo. O, që ka që tu? Ok, një kasit. Bandalin, ku e të më qu? A, këtu ke nërë, ku e në konë fillim, që konë aja meri monga. A, tash në u ka hop kje dira e gjelë për këtu. Qas, qas po full kje me mu ishbe? A, jo, këtu në fillim ke nërë. Vesh pak, a du të në këto me një ko vlo, apo duhet... Vesh pak, kem duket... I'm heading back to class. And I expect you to be there before the fourth lesson starts. Trust me, you do not want to miss that one. Children are eagerly awaiting my return, so up I go.
Ah, jo, kjo I shipe duhet me shku tha vet unë tha, se kom me shku tha fëmijëve mi dhon mësim në klas. E tha ti tha mos u vëno tha ku të vjen mësimi me orë të unë tha. Ik marr far po vinte ti. Vesh pak. E unë tash që kam kartelen e gjelbërt, ku duhet me shku? M'duket pedi shipe ku duhet me shku. M'duket duhet që atje drejt me shku dhe m'to e pa dera si e gjelbërt po m'duket. Nuk e di shipe, nuk e di a unë që atje a du të me shku vesh ta këshirë mi pasha zutin. Se tash e kena kartelen e gjelbërt, adin mujna mi hop dyër të gjelbërta. Bash që tu që sun kena mujt atëher me I. E, tash mujna me I. Dhe me thonë të progressive sector, aha. Që, a, man fun. Man, a. Qka marrë dhe këtu gjëgjëz, a. Protect your loved ones, they love you back the same. Ka... A mu jelë këto... A dhe qëto mu misha me opa? Oh! A I në to e po që atjet e dira shipe një kësi zëg I vogël, një kësi voglu... Një voglushe. Vetëm pak se që tu shipe duhet... Dishka me bon këtu. Shikale që atjet dhe me thonë tre viz, barabort me tre. Një zëg I kuqë, edhe një zëg I kalter, dy. Okej. Okay. E një zëg I kalter po bojnë ka vetë dy. E këta duhet mi prejka? Okej. Okay. Nuk e di për që anë kë kodi, shipe amë mësë është për që diren me ma hopë mu. Ah, what? Oh my god, kryt po më dhemë kur peshove të ma, okej. Okay. E që po bon kjo zogi vogël këtu? Ej, zogi vogël, ishte... Oh! Oh, sam ka tut. Oh, zoti mal, sa shumë ka tut, mërë vlo. Pasha Allah, e na din sa jëmë friksu. I se këm prit mërë pikullmit në kaksy në qaf. Dhe me thonë shipe nuk po duka mja prejk që vëglushin, vesh pak, që tut dut me bo atër di shka pra. Trev, veza koka një shipe. Okej, okay, dhe me thonë një vez bën një. Dy vez bën dy. E, vesh pak, tash, o vlo. Aha, minus koka. Dhe me thonë që kuj kaltër ti po bojnë ka 2. E kuj kuqi, dhe me thonë 2. E kuqi sa I bjen me konë mërë vlo. Sa I bjen I kuqi me konë tash. Dhe me thonë minus I kaltër ti po bojnë 2. A, më thonë 4, 4 është. Ok, 4 është I kuqi. Dhe me thonë I kuqi 4 plus një vis 5. Dhe me thonë numëri 5. Apo mërë se po më kësen qofë në I sen. Ok, 4 minus 1 është 3. Ok, ta është kjo plus plus, ok, plus plus, 4 e, minus, a pëshe shipe. Dhe me thonë 2 minus, asin është 1. Dhe me thonë ta është 2 plus 1, 3. Edhe kjo 4. Dhe me thonë 4 shi. Ok, qka mi e për kjo ta është? Ok, që dira po ma oka. Vesh pak, ja bën me ditën e qka ko të bëjnë që kjo dira kënina. A bën me di që ka ko që kjo dira dë bëjnë me qatë dirën që atë ja du që tu me hi njerë. Oke, okay, që tu s'pojnë shqipe se pëm kësen qof, apet në I sen. Oke, okay. E po, të porës tin që tu shqipe në ashtë ta na jep dishka. Mr. Kebop Man says, be yourself no matter the cost unlike me. Bën në vetë vetja po thotë, qëfar do qoftë? Oke, okay, që onë kjo sen? It should not be moved without its costume. A, duhet mja vendos një kostum këtu për mejtës kjo. Një kostum duhet mja vendos kësojmë. Vëshpak, mos më thuj që une duhet me gjithë një kostum që duket si kur këta zëqt. Okej, okay, nuk e di që ka jem të bon shqipe. Nuk e di ku jem të shku, pasha I din se kam ku jem të shku, a. Që janë këta dyrt kështu mërë? Dirë mas dirë po hopët. Vetëm pak, dirë mas dirë është të hopë. Ok. Ja, diçka son rregull më vëlla. Ja, hajtë edhe një pe provoj edhe mos. Ja. Deri mas deri është të hop. Diçka son rregull shipe. Nuk e di s'po bën ato me marr, po thot, atëherë shipe 100% unë po mendoj. Mos duhet që tu me bën diçka veç, nuk duhet shipe mja prek çat zogin sepse po na ksem në qafë ai far. A bën me ditë veç pak çka po shkruan çati nalt. How to tame a giant angry bird?
achieve high ground, jump and land on subject's back, interact midair. Adin po thot qysh mush me bon tame një zëk që është i egër. Dhe me thonë qaj zog i egër shqipe onsh qaj pinaltit që më kësaj mu. E po thot du është i nalt me shkua dhe mi kësyn qof ati në shpinja dhe mu në shashtu me bon për veti. Ok, shpak po këtu sun mu i me kësyn se ok që arru ga kukoka. Ok, shqipe shalla së më kësen qof aj mu se oh, shikën e kukoka zog i ati nalt, a i në toj apo synd? Jo, zog i vugël. Nuk të preki zog i vugël. Liqa ty ti, mësë tu të që. Se, o, këtë më kësen apet në qafa, ja. A, më do këtë gati, jash me më kësyn në qafa. O, zotë, këshyria synt. O, qa mi bëve shpake, qysh mi kësyn në qafa, mërë unë e këti si jam të kuptu? Vetëm pak, nuk jam të kuptu, shqipe, se qanë të më thonë loja, ose jam unë e budal, nuk po muj, shqipe, me kalu që të vendin. Ta këshyri, shqipe, edhe njerë të japi dyrt, deri një 3-4 dyrë ma shumë të japin, që ose është njajnë të atër i bjerë që është lup. Aden? Lillet. Është si deja vu. Ta shë. Ajo, mirë jena të shku. Jo mërë, mirë jena të shku. Që a tharë që së është lup. Shënë shqipe që po thotë. Zoni e bën po thotë muni zoni ose ajo pulla me bovezë. Nuk e di. Oke, okay, nuk e di që po thotë shqipe. Idejnë se kam që po thotë. Oh my god. God, qka është më kjo venë kështu, më së më thuj se edhe këtu është nëj puzzle. Okej, okay, ndo këtë shqipe pe kuptaj qa po thot. Po thot, nuk bën me bon zonë, se zoni po thot e alarmën qka ka që të naltë, në terë. E, unë pedi ku shonë këtu qa i farë zogi, nuk bën me bon zonë. E vesh pak e që shku. What the hell, qoj sen atje? Me gum, me gum ma ka fut. Vesh pak, qonsh mëra, vetëm pak. Ej, shipe, i kena do sene treja të kjo loja. Si keni po nashta ma i ratasun si pas na po. Që ky monsteri nuk u konë taj muri aty të Garden of Banban. Nuk u konë që ky, i ri koka. Vesh pak, po që shkom mu më shef kur ky peqet gumën. Oke, okay, mdo këte kuptova, kur të më gjun qaj me gum, une duhet me kësy knina. Aha, aj me gun vetëm anena po gjun, oh! Okej, okay, aj me gun po gjun vetëm drejt, e kjo tjetëri po gjun me kësi far... që shmi thirë? Me kësi far topa. Ah, okej. Okay. Okej. Okay. E qka me bonë e këtu tash? Vesh pak. A banu në me këtë dronin? Ah, po duka që atje me prek me këtë dronin do këtë. Ajde dron! Okej, okay, e prekin jonin. O, vesh pak se më ka qitë dishka në tokë qëto. Qka më kësen? O, oh, fishek zjarë! E qka me bo me këto? Qka me bo me këtë fishek zjarën, vlo? A, myti. Okej. Okay. Fishek zjarë, fishek zjarën të gjumë a këti. Kur ta qëtë gjumë në ky, duhet në gjumë mja vendus fishek zjarën për shkruun. Okej. Okay. Vetëm pak, se une duhet ndo këtë me mashtru këton për me gjujtë këtë gjumën. Ajde. Ajde ta hongë shatë gjumën. Ha, qëtë gjumën? A, ja vendusa. Ha! Okej, okay. Ja kun vendos, shqipe, mdu këtë ashtë duhet edhe që tu me prunë që ato një asë i tjetë mdu këtë, apo? A më këtu s'po qëtë kur zhom mdu këtë njerë? Okej, okay, qëku është. Dhe me thonë njerë ma që ti ka unë atjetë, shqipe, atë raketën tash kënina. Okej, okay, vesh pak, e kuon raketë tash? A, që? Okej. Okay. Po duka dhe me thonë me prit, shqipe, desa po e qitë kadin. Okej. Okay. Po presin desa ta qëtë gunë në kyfar kjo seni tjetër. E na tash ja vendosim edhe aje kap edhe i kërset ati, ha? A pet gunën për do me qit. Tash na du të me prit desa kninat na hopë për qaj e senja tjetër.
Ce? Ok, haide și pe ală nion, taștea fusem. Haide ti, cite guan. Cite e juhan. Cite juhan e qaj shekon. Ah. Alo, se myta? Ok, besoj shi pese duhet edhe një raket ka una tjetër anina nashta. Ok. E mor mi atë qëton që na qiti shipe. Edhe tash zbesoj mo që... Zbesoj që i kypin ajkun. Alo, Gjolla? Ajo. Koku, ej, vdik i man funa. Ka venin e ka drill dhe i tën kysen. Edhe plus ma ka qit edhe mund një dros me mujt me kalu. A e parë shipe, shu shfartirët e pusht. Por zotin e. E qa m'ka dhonë këtë? M'ka dhonë kësi sena që e vendosesh në kryje për ditë lindje. E qa po m'vyn mu ata sena që e vendosesh për ditë lindje? Që paka shumë shipe për di për shka mujnë mu konë. Duhet nashta me shku me veshat fare robotin. Edhe nashta pastaj nuk e di. Alo, zon, on shtu bon. What? Alo, on shtu bon, zon, më... O, oh, paska que, o paska que, alo, zon, shtu bon. Si do qaf shipe na po ikum. Nash ne t'bën zon, aj, nash mës t'bën zon. Okej, okay. Ah, që, ku pëm kalë zën mëre këtu. Aj, në to e pa, qyre këtu, ku pë duhet mja vendus këtu. Nja që tu, nja që tu. Hand over your pancreas. Aaaa, ta është jem të kuptu, shipe. Ajde me mu. Hand over your pancreas. Behave or get banned. Three stones with one bird. Êshtë paka moj piposhtet me shtu? Behave or get banned, banned. Hand over your pancreas. Hand over your pancreas. Three stones with one bird. Three stones with one bird. Hand over your pancreas. Hand over your pancreas. Hand over your pancreas. Apo mune shipe me kuptu tash se qka du të me bohë në qëto. Dhe me thonë që shumë ka kalzu që duhet miksu ju në të shpina zogit për me bohë për veti. E tash ju në me qëtë senë duhet me shtynë ty tje. E kur të më rinë taj zogi vogël, ataj kësen pinaltit, e une nuk e di nash da du të dhunë miksu. Okay. Hand over your pancreas. O, zët. Hand over your pancreas. Shala sum kësen a i sen pinaltit. Three stones with one bird. E piku duhet mi kësiju nësë po kuptoj. O, që ishë pa më këshio kësë zogi, kështë ka në bezaj lezeqem. A qëfar në në bob kishë. Oke, okay, s'po bën me shty mo. Pi që tu po duka tash. E tash, qka u bon? A, une po duka me prek zhjur mën. Për ky. Ajne to e po zogi që shon tu ec. Okej. Okay. Vetëm pak e tash une. E pse sot i kësyja i pinaltit? Qyre kon të në këshyra i mu, e pse nuk pi kësen? Më shpak. O ik më son prek, ik më son prek se po më kësen ata pinaltit. Mës du të në qitit voklit mi kësyn qaf. Jo, jo, këti zban mi kësyn qaf, më dukut. Ose mës du të me largu pi dirës këton për me mujt me in tash une. Tash për kuptaj, dhe me thonë këta nuk pët linë kanë me kalu piderës, shipe. Mdukët, nuk e dija mlejajnë edhe mja prek zogin. Ta vetëm s'po mlejajnë mu me imrena. Okej, okay, me shpak, shyre mërë pikum ka qitë. Sa nërmala. Mosë më thuj që apet du të me shku me myta ton, jo. Qka? Qyre në pikum ka qitë? Na, mos bënaj gore, po është zotin. A jo mërë, aaa. Shqyre që s'po du ka bile busin me mytë, shipe. Okej, okay. Në paska qitë pikë këtu që duhet mi marë që të senet. Okej, okay, o, oh, zët, nuk e di shipe po. Më kalëzu drejt. Kogja e vështirë të koka që ke gartë në ban-ban treshi. Nuk kon është e vështirë, po e paskan qitë dë gjëgjëza që pëtë dhim ka kryte i. Ma zi se fizika një të rale në shkollë. Vetëm pak o vlo, mos duhet unë me shtyn këto alotash. Jo, s'po bënë. Ish pak mos duhet me kop zogin.
A, që e zogin dur e kom tash, vish pak, e ku me qu tash tone. A, oh, shit, oh, shit, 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 Tash apet, me shkomi, po, po, tash apet, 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 tash i petut me shkomi mora, ti e ata dyat. Edhe, unë e di qa po heki, po ju e shini ma mirë, se unë e jau prej juve video në ndërku. Ok, ata shqipe që shu thash, e shtu në video në derisa mrina atë qëtu, e... Ok, ajte të une, ajte të une, ok, e ka pa zukin, dhe me thonë shqipe tash na duhet me i kësyn qof, në shpin po me nëj, adin, se parë së në ika, adin që shpo na thot që atje, me kësy në shpin të atina, edhe... O, zët, isha la muim... Oh, shikane zogi, oh, përmi zëk, ku atë unë qohu, hej, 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 stop, stop. Oh, shikane që shpik shiri zëjt. Ah, që ku e lash zogin. Ta shone, e prej ka butonin, shikane. Oh, sa të lezë që më zët. Më shpak. Okay, bird riding is a new one, I'll give you that. What drives you forward so vigorously? I refuse to accept that it's your protective parental instincts. Oh, I know. Someone has given you false hope, promised you what you want when all along they had one thing on their mind. Bamboni! Qyre bamboni! First, I was confused by how everything was going perfectly in your favor, despite you never being here before. And then it hit me. Someone has to have been guiding you. And as with most things, I was right. It did have help. Your friend here has helped me tremendously. Thanks to him, I bore witness to very vital information. What information, you ask? Well, when my turn comes, A gjojti poshtë. I simply prevent myself from turning into what he turned into. Oh! Oh! Oh, unë e duhet! What, të speed up, të slow down! Qëka të ndodhë? Mos më thuj që duhet me ikë piqatit kuqit! Qa ku ka bon aja shtu? Ec, ma shpejt, ma shpejt! Përshka po ma qëtë se... Oh, oh, s'po eci! Oh my god! O, zët! Ka, e në to e po sa i keq ku ka po! Dhe me thonë shipe a i për të kalti, që më kanë zonë, e kanë zonë ato, tha, këshyre tha që shosht bon, tha ky. O, është prish. Tha, unë e zdu më bon, tha se ky. E rri, tha tash ti me shokin tanë. A din që unë e i thëjsh a shëk që ti t'ku që t'dikur. Ok, vish pak, se më t'u dit që shko me vepru me këtë zogin une. Vetëm pak. Besoj shipe se duhet me hec, Edhe mas dikuri me nërë shpecin A, për mu drejtu e kjo, aha Duhet me nërë shpecin për mu drejtu kjo, okej, okay, tash e nëllë A, pecën e nëllë a shpecin A, në vi po duka me nëllë Oh my god, sa i frikshëm Okej, okay, stop Po, u bo e kuqja, qka me bo në spënëllet këtë zogu? A, mos duhet këtë tjetëri me kalu qatë, a, vetëm pak, që këtë shqipët duhet me kalu, a, në gjyra, a, në toj po, aje konë gjyren, a, aje konë gjyren, oke, okay, a, për duhet këtë me kalu, shikën janë gjyren, dhe me thonë, qëfar në gjyre, o, oh, kjo është për mas të mnjek, oh my god, shikën a i kuqji për mas, Ok, unë e tut me kalu që do O, zët, a i ku që i për mas O, zët, edhe kjo është si e jam ja, po, ok O, ok, e kena lën pak si larg ato Ok, tash duhet kjo i ma shpejt O, shumë larg jam O, oh, my god, that's ma shpejt, se sum Ma shpejt se më rrini Ma shpejt, no Ok, ta është pe kuptaj këtë lojtë ta momit Ta është pe kuptaj qatë leshi du të me bërë Dhe pse Po du të gjithmon me nërë ka pak shpejtësin Po si do qëftë
Haide, Tita, și e para me e këtu, hec, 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 se përna vjen a i kuqi. Ok, dhe me thonë Shqipet duhet me nëllë shpejtësinu në mazde, apet, apet duhet me nëllë shpejtësin, që më reson shtë të vrapu shpejtaj. Hec, hec, ma shpejt, hec. Ok, ta shunë më duke të këm renin, apo një, dyjera, trijera, nuk e di. Ok, amo pëjtësi Shqipet ma ka dalë, s'pëjtësi shpejtësi edhe kytë pastaj përri shumë largë. Ok, edhe që kjo është e jemja, mas kësoj më duke të është e këtina, sa jam i sigurt. Duket, a po, apëshe, duhet tash me prejtë Shqipe ma ka dalë me ecën, e? O ecë mërë ma shpet se i ku që i për masë, është mërë që me sa shpet në të ecaj? Ecë mërë më ma shpet? O, zotë, sa i frikë shumë. Okej, okay. E tash ku shumë, apet kuj, a? Ecë mërë ma shpet, ecë mërë ma shpet se që ku është i ku që i? O, zotë që i ku që i ku është? Okej, okay. A, tash e jemi, a? Okej, okay. Tash duhet apet me nërë shpetësin Shqipe se po tut na mëson shte e këti, apëshe e këti, në është? Ma shpet, ma shpet, ma shpet. Ma shpet, mëre. Okej, okay. E taj? E jem, ja, okej. Okay. Okej, okay, tash duhet apet duhet me nërë Shqipe shpetësin pak. Se mëson shte e këti, në po thëm. Apëshe. Nale, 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 shpetësin, ma shpet. Ku, edhe sa i kena mëre mu? Okej. Okay. A, jem, ja, apet kuka. Okej. Okay. E këtina. O, zët, tën këta dyrë ko kanë konë mërë vlo. Ok, apet e këtina. O, e se erdi kuqi. Ok, mdo këtë e kërkujnë atash. Ha. A. E ku jem të shku kështu? Ho! Oh! You can run away, but the smell of your pancreas will always draw me to you. Oh, Jumbo! Ajde, po këshyri mi film, shikane qa do ndodh me këta dy qipe tash. Oh, Jumbo, qa po dëni mi bon këtit kuqit. Oh, shikane që shi kësa i kuqi. Oh, no, ma myti ban bonin. Qyraj i për të kalti për thët leje për thët se... Stop it, you two. Oh. Oh, që edhe këto e ka godit. Hello? Oh, bon të rapet. A mës du të dhunë me kësy? Jo. Unë e du të qëtu me i. Oh, që farë tiri. Hape tiri. Oh, oh, kush po vjen me mu, kush po vjen me... Oh, tonë kësha zemër, për ku e ki mamën edhe babin, atë rohën aty pusht, a? Oh, ve zëtë, sa të leze që me po s'kanë bom. Find the kingdom, find the sheriff, do not let the jester find you. Ok, dhe me thonë Shqipe pësej, o, është fundi i lojes. Vesh po kom qef edhe njerë me këshur jashtë. Ok, jenë ato, oh, ikon, apeshe. Ikon Shqipe pja ty, a jenë ato e po? Ma i rëtë ke dora, ta rëson dora hiq. Da me thonë Shqipe beset që tu është fundi ta, që kini me po, kur qëka i përpjet, se të gjdo ashen sërë po nalët. O, oh, dhe kush po vinë ka me mu. Okej, okay. Ajde, ajde me mu, ajde shkojnë analt, ajde. Da me thonë Shqipe po, që që kanë dole, këtë ku që në myti Jumbo, nuk e di e ka mytë, po besaj e ka mytë se Jack ka qitë, e edhe pas ta jarë dha i për të kalë, ti tha nalënu, ju dytë, nalënu, adin, që të sënu, pastaj kjo Jumbo Shqipe i gjelë për t'ja dhe ato e sulmoj pak, po tani e po o t'u nalë rrima. Kështu që besej Shqipe ka qka qenë gartën o bën ban treshja, po? Po. Mirë po Shqipe kam një lajmë të mirë, se kish me ardhë gartën o bën ban katërshi, me njëherë kish me ardhë. Nuk e di datën kur, mirë po në 2023-ën, adin në qëtë vitë. Kështu që Shqipe të katër shi që shenë e to e po kresori është qaj i zivi, që do këtë si arush. Kukolla mo që ashtu do këtë, që gjithë mo këm pas shef me e po se ku shonë që kjo që të katër shi e kena që to. Kështu që Shqipe të mija, shpresë ju ka pëlqye që ke gartën o bën ban 3, shi ma zion është fundi lojës Shqipe. A ko mundësi një like me bo, edhe një comment, edhe një subscribe, për me po gartë të në banë banë katëshim. Deja të herë, jurit zotë, edhe shpasoj i falim të shenë dhe gjithmonë të një, miro pafshim, dhe shemi shumë shpejt në video të rashevin. Miro pafshim.